Një tjetër emër i madh i muzikës italiane ka ngjitur skenën e teatrit Petro Marco në Vlorë. Fausto Leali solli këngët më të dashura të repertorit të tij për qindrat të dashës Blonjat, që ndoqën performancën e tij. Është hera e parë që vi në Vlorë, një qytet shumë i bukur, i mrekullueshëm. Publiku sot ka qenë fantastik, ka mbetur i mrekulluar. Artisti shpreti surprizuar nga atmosfera e krijuar, ndërsa thotë se do të rikthehet sërish në Vlorë, madje edhe për të jetuar. Natyrisht që do të kthehem bashkë me gruan time. Nuk e di nëse do të vi thjesht për pushime apo do të marr një apartament të vogël këtu në Vlorë. Koncerti ishte diçka fantastike. Dua t'i falenderoj të gjithë ata që bën të mundur këtë organizim. Grazie a voi. Kryebashkiaku Ermal Dreta theksoi se koncertet e tilla me artistë të mëdhenj ndikojnë pozitivisht për Vlorën. Jemi rritur me koncerta fakt të mëdhenj me këngë të tyre. Fausto Leali, fituesi 10 ratë çmimeve, vjen në Vlorë pas shumë artistëve italianë që kanë performuar më herët.